Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në RTK. Me rastin e 5, 6 dhe 7 marsi, që njihet si epopeja e UÇK-s, Kosova nderon herojnë dhe dëshmorët e saj. Mëngjesin e sotëm, krerët e shtetit e ka nisur me homazhin në kompleksin Memorial Adem Jashari. Homazhe ka bërë edhe djali i herojt, Hamz Jashari, i cili falenderoj të gjithë shqiptarët për përkrahjen që po japin familjes Jashari. Jemi këtu për ta përkujtuar sakrificën sublime të familjes Jashari në krye me komandantin legendar Adem Jashari, të cilët treguan një trimri të jashtëzakonshme në një situatë të jashtëzakonshme kur të gjithë ne si qytetarë të Kosovës ishim në rrëthimin gjenocidal të Serbisë. Ata u sulmuan në shtëpinë e tyre ku shumica dërmuese e familjarëve që u vranë ishin gra e fëmijë. Që tregon që kjo ishte ndër masakrat më të tmerrshme të kryera nga regjimi gjenocidal i Serbisë për të cilën fatkeqësisht akoma nuk ka drejtësi. Është pikërisht ky moment kur sakrifica kthehet në epopi. Edhe kur i gjithë kombi shqiptar mobilizohet, edhe bëhet UÇK. Një moment i cili jo vetëm që e ktheu të gjithë kombin në një ushtri dhe të gatshëm për ta dhënë jetën, por i cili, e cila sakrificë faktikisht edhe e shkundi të gjithë botën. E lëvizi botën demokratike dhe e aktivizoi faktikisht edhe faktorin ndërkombëtar që të besonte në kauzën tonë të drejtë. Ushtria shqiptare e Kosovës ka bërë luftë mbrojtëse dhe drejtësia dhe vërteta jonë nuk mund të tjetërsohen as nga deformimet që vinë e as nga mohimet që bëhen. Gjenocidi i Serbisë në Kosovë i ka ende plagët e hapura dhe ne si institucionet Republikës, si krer të këtyre institucioneve, si përfaqësues politik, si qytetarë të Republikës, jo vetëm që nuk e harrojmë prej nga vinë, por në të njëjtën kohë pikërisht nëpërmjet përgjegjësisë tonë për këtë të shkuar sa të dhimbshme, aq edhe të lavdishme, e dim se si të ecim mirë, mbarë edhe drejt përpara. Që nga ajo ditë deri më sot, janë shqiptarët anë e kënd trojeve tona etnike, po edhe nga diaspora, që nuk na harruan dhe nuk na lanë vetëm asnjëherë, si në ditë gëzimi, si në ditë vështira, kemi festuar bashkarisht. Edhe në tash, këtë kohë cilin jena, këtë situatë politike të Ukraina, që neve kemi fëqinë tonë të njëtin agresor që kemi pas, do të 24 vite me parë, që është duke na bërë presion edhe tani, po që ne jemi të njëtit shqiptar, që do përgjigjemi dhe do mbrojmë vendin tonë, deri sot ekziston frymë e fundit shqiptarëve në këtë troje. Edhe krerët e partive opozitare kanë bërë homazhe në kompleksin Memorial në Prekaz. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi nga Prekazi ka thënë se ky 24 vjetori epopesë së UÇK-s po shënohet pa prezencën e bashkëluftëtarëve të Adem Jasharit, të cilët po e vazhdojnë betejën në Hag për të mbrojtur luftën e UÇK-s. Ndërsa kreu i AK-s Ramush Haradinaj tha se do të përulemi çdo herë para veprës heroike të familjes Jashari. Në këto momente do të kishim dëshirë që t'i kemi pranë vetës edhe bashkëluftëtarët e Adem Jasharit, Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin, Jakub Krasniqin dhe gjithë të tjerët që sot për fat keq nuk janë këtu dhe po e vazhdojnë në një formë tjetër betejën për drejtën tonë, për të vërtetën tonë dhe për historinë tonë, por padyshim se mbi të gjitha çdo vizitë në Prekaz neve na shërben për t'u frymzuar dhe për të marur fuqin që duhet se cili njeri që ka marrë një përgjegjësi publike, ta ketë për të bërë punë të mira për vendin dhe për të vazhduar obligimet që kemi për të ndërtuar një shtet të zhvilluar dhe që i ofron dinitet se cili qytetar të Kosovës. Në vendin ku ka ra komandanti legendar Adem Jashari, familja Jashari, në vendin ku ka ndohë kthesha për shqiptarët, pra kthesha e lirish,
jemi në vendin e shejt shqiptarve, do vim çdo herë, do të përulemi me respekt, të vetëdijshëm, sa shtet është liria, po ashtu do të kujdeshemi që të veprojmë, që ta mbrojmë lirinë, ta forcojmë Kosovën. Lavditra në për liri. Të ndëruar shikues, jemi me pamjet drejt për drejt nga kompleksi memorial Adem Jashari në Prekaz, atje ku tashmë po e shohim teksa bën homazhe kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Lumir Abdixhiku, me antar të tjerë të partisë, antar të lartë të partisë Lidhjes Demokratike të Kosovës, pas disa delegacione të tjera, të partive të tjera opozitare dhe atyre në pushtet, tashmë edhe zoti Abdixhiku me bashkëpartia këtë ti po bëjnë homazhe në Prekaz, dhe pas pak edhe zoti Abdixhiku do t'i drejtohet medjeve me një fjalë për gjithçka që po e karakterizon këtë 5, 6, 7 mars, 24 vjet pas rënjës heroike të familjes Jashari. Po e shohim zotin Quni, krah Lumir Abdixhikut, që së bashku po bëjnë homazhe në ndërim të veprës heroike të familjes Jashari. Të kryesisë e bashkëpunëtorë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Sot në epopejnë e UÇK-s, në 24 vjetorin e epopejës së UÇK-s, shënojmë tri data të rëndësishme të historisë kosovare. Datat 5, 6 dhe 7 mars janë data të gravuara në themelit e lirisë dhe shtetit tonë. 24 vite më parë, Drenica, Prekazi, familja Jashari u rrethuan nga forcat sërbe. Ata mbrojtën pragun e shtëpisë të tyre dhe kështu mbrojtën dhe përpjekjen tonë kolektive për liri e për çlirim dhe dha një kushtrim të ringritjes sonë së përbashkët për çlirimin e madh. Sot, 24 vite më pas, ne nderojmë familjen Jashari, komandantin legendar Adem Jashari, gjithë të rëmet, burrat, gratë, fëmijët e kësaj familje, si një shenjë e jashtëzakonshme, si një shenjë e sakrificës sublime në altarin e lirisë. Mbi të gjitha, kjo datë, kjo ditë, kjo epope është rikujtim për gjithë ne, sidomos për ne në skenën politike, se sa e shenjtë është përpjekja jonë për vend e për ardhi e për liri, prandaj kemi një obligim moral që të vazhdojmë rrugën e nisur e shtruar nga ta. Ju faleminderit gjithëve. Ndoqëm edhe prononcimin e kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotit Lumir Abdixhiku. Ndërsa ne këtë edicion të lajmeve vazhdojmë informacionet të tjera rreth luftës në Ukrainë, situata vazhdojnë të mbetet të rënd pas rrethimit dhe bombardimit të qyteteve dhe dështimit të armpushimit, ku numri i refugjatëve vazhdojnë të rritet me shpejtësi.
Numri refugjatëve që po largohen nga Ukraina pritet të arrijë në 1.5 milion të dielën pas sulmit të Rusisë, i cili po vazhdon për të 11 ditë me radhë. Ukraina ka bërë presion për ndihmë të mëtejshme perëndimore, duke përfshirë më shumë sanksione dhe armë. Moska dhe Kievi fajsuan njëra tjetrën për një armë pushim të dështuar të shtunën që do t'i lejon të civilët të largoheshin nga Mariupoli dhe Volnovaka, dy qytete jugore të rrethuara nga forcat ruse. Negociatorët ukrainas kanë njoftuar për një raund të tretë të bisedimeve me Rusin për një armë pushim i cili do të zhvillohet të hënën. Kurse në një fjalim televiziv të shtunën broma, presidenti Ukrainës u bëri thirrje njerëzve që të rezistojnë në zonat e pushtuara nga trupat ruse dhe të luftojnë. Inteligjenca ushtarake britanike ka thënë të dielën se forcat ruse po synojnë zonat e populluara në Ukrainë, por se forca e rezistencës po ngadalëson të përparimin e tyre, kurse Washingtoni po punon me Poloninë, e cila po shqyrton nëse do t'i siguroj aeroplan luftarak Ukrainës, ka njoftuar një zëdhënës si shtëpi së bardhë. Presidenti Zelenski kërkoi ndihmë për sigurimin e aeroplanëve nga aleatët evropian në një video telefonat me ligjvënësit amerikan. Me qëllim të ndërmjetësimit, kryeministri izraelit Naftali Bennett u takua me Putinin në Kremlin të shtunën dhe më vonë foli me Zelenskin, kurse sot Putinin do të takoj edhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Në serinë e masave ndaj Rusisë, Visa dhe Mastercard njoftuan se do të pezullojnë operacionet e kartave të kreditit në Rusi. Liderët botëror duhet të bëjnë përpjekje për të siguruar që pushtimi i tmerrshëm i Rusisë të dështojë, ka thënë kryeministri britanik Boris Johnson, përderisa ka shpalosur një plan 6 pikësh për ta mundur Putinin. Duke shkruar në New York Times lidhur me situatën në Ukrainë, kryeministri Boris Johnson është shprehur se nuk janë historianët e ardhshëm për populli Ukrainës që do të na gjykojnë në fund. Johnson përcaktoi një plan me 6 pika duke përfshirë forcimin e shpejtë të mbrojtjes në vendet e NATO-s. Ai do të bëjë thirrje më vonë liderëve botëror që të bëjnë një përpjekje të rinovuar dhe të bashkërenduar për të ndaluar presidentin rus Vladimir Putin, njofton Downing Street. Në planin e tij prej 6 pikash për të mbajtur presionin ndaj Putinit, kryeministri ka renditur veprimet që duhet të ndërmerren. Udhëhecit botëror duhet të mobilizojnë një koalicion humanitar ndërkombëtar për Ukrainën. Ata gjithashtu duhet të mbështesin Ukrainën në përpjekjet e saj për të siguruar vetëmbrojtje. Presioni ekonomik ndaj Rusisë duhet të rritet. Komuniteti ndërkombëtar duhet të rezistojë normalizimit të veprimeve agresive të Rusisë në Ukrainë. Gjetja e zgjidhjeve diplomatike për luftën duhet të vazhdojnë, por vetëm me pjesëmarrjen e plotë të qeverisë legjitime të Ukrainës. Dhe në fund, sipas planit të Johnson, duhet të ketë një fushatë të shpejtë për të forcuar sigurinë dhe qëndrueshmërinë mes vendeve të NATO-s. Numri i refugjatëve ukrainas po vazhdon të rritet. Informacionet e fundit flasin për më shumë se 1.2 milion persona që kanë kërkuar strehim në vendet evropiane, derisa pritet që ky numër të shënojë rritje edhe më të shpejtë. Numri i refugjatëve ukrainas po vazhdon të rritet me shpejtësi të madhe. Sipas agjencive humanitare, më shumë se 1.200.000 njerëz deri më tani kanë hyrë në vendet fqinjë të Ukrainës. Përderisa pritet që ky numër do të arrijë në 1.5 milion deri të dielën në mbrëmje. Numri më i madh i refugjatëve ka arritur në Poloni, ku raportohet për arritjen e më shumë se 650.000 ukrainasve. Përderisa 125.000 kanë hyrë në Hungari, 103.000 në Moldavi, ndërsa rreth 300.000 të tjerë janë hapur në vende tjera evropiane. Gjithashtu ka njoftime për numrat të mëdhaj të personave të zhvendosur brenda Ukrainës, të cilët, sipas agjencive, kanë nevojë për ndihmë emergjente, pasi që shumë prej tyre janë të izoluar nga luftimet. Gjithashtu është bërë e ditur se pritet që në rast se luftimet nuk ndalojnë, numri i refugjatëve ukrainas në Evropë të arrijë në rreth 10 milion brenda disa javë, duke shkaktuar kështu probleme të mëdha humanitare dhe logjistike. Një armë pushimi i ri ka nisur në qytetin e Mariupolit në orën 10 të mëngjesit, i cili nëse respektohet, do të mundsojë civilëve të dalin nga rrëthimi dhe të largohen nga tmerri i bombardimeve. Këshille i qytetit të Mariupolit thot se një armë pushim është shpalur në qytet që nga ora 10 të mëngjesit si pas kohës lokale.
civilet do të jenë në gjendje të evakuohen nga Mariupoli me autobus që nisën nga tri zona në qytet duke përdorur një rrugë sipas marrëveshjes e cila përfundon në Zaporizhzhia, thonë zyrtarët. Edhe automjetet private mund të bashkohen evakuimit, por u kërkohet të lëvizin pas autobusve në një kolon të udhëhequr nga kryqi i Kuq. Lajmi për armpushim është pozitiv, por duhet trajtuar me kujdes pasi një plan i ngjashëm të shtunën për qytetet Mariupol dhe Volnovakha u pre shpejt dhe evakuimi masiv u shty. Një deputet i Ukrainës për këtë qytet është shprehur skeptik për armpushimet pasi sipas tij e gjithë bota e pasë si funksionojnë marrëveshjet me Rusinë. Ai ka shtuar se kur njerëzit u mblodhën, ata filluan ta bombardojnë rrugën. Raportet nga Volnovakha sugjerojnë se pothuajse çdo ndërtesë në qytet është dëmtuar ose shkatëruar nga bombardimet ruse. Më shumë se sa dialogun me Kosovën, Serbia e ka të domosdoshme të qartësoj pozicionin e saj nëse është me lindjen apo perëndimin. Kjo pasi atje qytetarët janë të ndarë në ata pro perëndimit dhe të tjerëve që janë pro Rusis. Në Beograd pati protesta kundër pushtimit të Ukrainës nga Rusia, por edhe pro Rusis dhe agresionit të saj. Mesazhe kundër luftës dhe solidaritet me Ukrainën u dhan në protestën e organizuar nga gratë në të Zeza në qendër të Beogradit. Por përballë tyre, antarë të lidhjes së komunistëve me një protest tjetër i japin mbështetje Rusisë dhe Vladimir Putinit. Në mes dy grupeve qëndron policia. Kjo është shoqëria serbe sot, e ndarë në mes lindjes e perëndimit. Kjo është shqetësuese, sepse është një lloj çmendurie politike. Ata nuk e kuptojnë situatën. Serbia po tregon se është e papërgjegjshme si kandidate për antarësim në BE. I bëjmë thirrje Beogradit zyrtar të vendosë qartë kundër agresionit rus. Në anën tjetër, në protestën pro-ruse u dëgjuan thirrjet kundër NATO-s dhe politikës së perëndimit ndaj Rusisë dhe Ukrainës. Ne mbështesim Rusinë sepse Ukraina po e provokon edhe NATO-ja po e ndihmon. Ne nuk e mbështesim luftën, por ruset janë vëllezërit tanë. Ne duam që lufta në Ukrainë të përfundoj tani, por së pari NATO duhet të largohet nga Ukraina. Mendoj se situata në Ukrainë është e tmerrshme. Kjo nuk do të guxonte të ndodhte në shekullin 21, mirë po po ndodh, dhe të gjithë njerëzit kanë përgjegjësi ta ndalojnë atë sa më shpejt. Duhet të ruhet qetësia dhe të gjithë t'i kthehen arsyes. Beogradi zyrtar vazhdon të mundohet të balancojë qëndrimin midis aspiratave evropiane dhe bashkëpunimin politik dhe ekonomik me Rusinë, por deri kur ende nuk dihet. Kemi ndjekur bashk lajmet e orës 11, të ndruar shikues, faleminderit për vëmendje, miru pafshim.